Oh, Jor! Yeah. E shtë të mbëdhjet? Do ju mbroj me gjithçka që mundem. Unë do të mbroj klanin date. Çfarë pamje mrekullueshme. Masamune sama, çfarë nuk shkon djalosh? Nuk ka rëndësi se si e shoh, por ky vend është kaq i bukur. Nuk dua që lufta të shkatërrojë këtë vend. Do të bëja gjithçka që ky vend të ishte i paprekur, domethënë. Por Masamune, thjesht nuk do të ketë dëmtime serioze, por ky gest ishte shumë zemërgjër nga ty. Ti nuk mundesh ta mbrosh një vend me zemërgjërsi i vetëm. Seriozisht, u thej si uni klanit është i padobishëm. Ne mund të dalësh aty me qënë se je këtu, Clyde. Në të vërtet, lindja jo është somë, për në veri Mogami mund të nëmbulloj. Pas ne shtrijet vargu malor Abukuma, i infektuar nga ujku. Për një qaraman si Masamune, kjo është vërtet një bare rëndë. Clyde, kjo është vërtet e pasjellshme. Është në rregull. Në fund të fundit i duhet një lloj qortimi. Një sjellje e tillë është e papërshtatshme për një rojtar. Në fakt po sillesh mirë me Masamune, aty ku nuk duhet. Mjaft me kaq ju të dy, po e tepruni tani. Në fakt Clyde ka të drejtë. Un jam i vetëdijshëm ndaj dobësive të mia. Shumë e vërtetë, nëse Masamune qëndron kështu, e theksoj se klani Date e mori fund. Mbaj gojën, Clyde! Je duke u treguar shumë i vrasht! Këtë nuk do e lejoj që të ndodhë! Unë do të tregoj se mund të mbroj këtë vend! Dhe njerëzit e këti vendi po ashtu! Ata të cilët janë paka shumë të dëmtuar gjatë betejës, në së qumë ti ka shkuar dhe vende më të mirë aso. Ata nuk janë vënduar në shërbimin e armeve, shërbimin e kuajve dhe përgatitin e trupave. Me betejën në arshme ti mund të tërbosh nga përmbajtja e zemrës tënde. Mirë. Çfarë po bëni kështu? Si guzonit na sulmoni, a e dini kush jemi ne? Pra kjo ishte për shkak të atyre ndinjave të çuditshme në ajër. Ate janë shumë veta se sa mund ta mendoj. Të lutem që ndro pas, na e lër neve në dorë. Unë do të luftoj gjithashtu. Si të duash. Çfarë dreshin? Çfarë lloj teknike është kjo? E, Kagecuna, unë nuk mendoj se është koha e duhur për këtë, më kupton? Teknika e papritur, sulmi drejt për drejt. Clyde! Flauti i mende nuk ka përfunduar. Asë virit nuk i plasë për hobin tënë të praktikës. Qa a the ti? Me këtë flaut, mendja do të jetë shumë unifikuar dhe për para luftës dhe fuqia jote do të rritet më shumë. Sa më shumë flauti luan, të sjellë shumë qetësi tek vetja. Të letëson stresin që ke dhe madje të rrit aftësitë e dëgjimit. Kagecuna, të lutem meja dhe na ndihmo. Hah? O jo, Masamune. Pra kështë nga grupi laraskave pabishe quhet klani Date. Ai flautit nuk qeka dhe aqkerë si një luftëtar. Pavarësisht pamjes që ka, dhe më në fund doli shefi 17 të klanin Date. Masamune! A je mirë? A je lënduar?
Armiku tërhoq, duhet të kthehemi tani. Çfar? Me sa mund e shlënduar? Ndërkohë që jo të dy ishit me të? Ma vjen vërtet keq. Cilët vartës ishin ata? Unë nuk e di, por kunaj armikut kishte një simbol që është e panjohur. Si do qoftë, ne duhet të jemi shumë të kujdesshëm. Nuk mund të besoj që ai shkoi për një shëtitje gjatë natës në këtë kohë si kjo. Unë i thash atij që të pushonte pak mendjen, por ai nuk më dëgjoi dhe vazhdoi me të veten pastaj. Ma sa mundi është i qetësuar sepse dëshiron forcë. Forcë? Është shumë e kuptueshme për një lider të klanit që dëshiron të ketë forcë për të mbrojtur vendin e tij. Është arsyetueshme që ta ndjej kështu. Është trashëguar me kalimin e kohës në familjen Date që para arsit ta veçoi veten e Yanagawa Hachimanshirin dhe fuqia ju dha përpara vetëm një fushatë. E kam dëgjuar, dhe Sonjarujin u saksonua në Goshinai dhe ka disa fuqi spirituale. E drejtë. Kur Masamune ishte një fëmijë, problemi i tij u shërua në faltore. Fuqia e syrit të tij humbi me kalimin e kohës. Zona përreth Tanagawa Hachimanshirin është i fortifikuar. Unë do të jem në fillim të vendit. Në këtë kohë si kjo unë shpresoj që Masamune të marrë fuqi. Të lutem, bëje në vendin tim. Duhet të kemi besim të zonja Eruin për të na mbrojtur. Unë jam i vendosur për këtë, por... Si mund t'a pyë zonjën Rui për të më dhënë fuqi? Zonja Rui, e nderuar Gozenzu, nëse mund të më dëgjoni, ju lutem mund të më përgjigjeni? Në të vërtet, unë nuk dua që të ketë luftë. Unë mendoj se është e çuditshme për të hapur luftë në mënyrë që të ruash paqen në këtë vend. Si fillim sfida ime sapo ka filluar, unë duhet t'i lë këto baza, njerëzit e mi dhe familjen time pas kësaj lufte. Ja, jo, unë jam i friksuar, unë jam kaq i pamajtur për të lënduar njerëzit gjatë një betaje në asnjë mënyrë. Unë nuk dua që të lënduarit të lëndohen, por gjithashtu unë nuk mund të kem rajonin e Dates të gjutë në horrorët e luftës. Këtë natë, unë do t'i lutem zotave, zonja Ruin, e nderuar Gozenzo, unë ju përgjërohem, ju lutem më jepni mua këtë forcë. Oh, dritat. Çfar po ndodh? Në këtë rast ne kemi ardhur me një sinqeritet të madh, lideri i klanit Date. Duke përfshirë babain tënd, 16 gjenerata të klanit Date kanë ardhur në parë duke më kërkuar forcën time. Por ti je i pari i cili ankohet për të mos shkuar në luftë. Është shumë e çuditshme kjo gjë, por më duhet ta them. Pra, vazhdo të më falenderosh. Faleminderit shumë. A ishte mundur që ti je? A je zonja Ruin? A i së, po da shohësh me vëmëndje, ti je i vetëmi cili me zi shpëtoj vdekjes një herë një kohë. Fëmiria jo të e së muër mori në kontrol velat për të kapërcyer erën e fort të peripecive të jetës. Kjo shpjegon se ti e rritur për të qenë një frikacak. Kjo është një neveri që ti ndjenë të vërtet për luftën, apo jo? Dhimbje, trishtim dhe vdekja që të pret në fund. Ti je i friksuar nga këto. Që kur ti ishe i vogël, ishe në kufit e vdekjes, por kjo nuk ndryshoi gjë. Të gjithë të përkëdhelnin dhe ti mendoje se ishe shumë i rëndësishëm. Vendi yt, njerëzit e tu, mbartësit e tu, familja jote. Në të vërtetë ti do të hedhësh gjithçka poshtë dhe t'ia mbathësh nga lufta, apo jo? Sa frikacak që je. Ha? Po na sulmojnë! Armiko, po na afrohet! Ju keni të drejtë. Unë nuk kam besim. Unë nuk kam respektuar para arsit e mi. Ashtu si që ju keni thënë, zonja Ruin. Dhe gjithashtu, jam lideri i 17 i klanit Date. Dhe unë kur nuk dhe të mbath, as një herë në bat! Oh, jo, zonja Rui, një kërkoj vërtet njës! Nuk mund të besoj që bret në lëvizet të pahishme nda një zoti si ty! Ha? Më vjen keq, ishte një gabim trashëniku, nuk dhe të bëjmë kur, ju lutem më falin, ju lutem!
Prishti! Çfarë? Ky vend... Liderat e klanit kanë ardhur në këtë vend para teje. Ti je një nga të 17-të, djalosh. Është një dragua? Kjo është forma ime, vërtet. Çfarë është ajo? Ai është shpirti yt. Për tani, shpirti yt është një peng. Gjithashtu, djalosh, nëse vendosmëria jote është për të mbrojtur klanin datës sa do pak, ose nëse ti e gëfitur nga lakmia dhe nëse e përdor këtë fuqi për përfitimet e tua, shpirti yt do tjetë plotësisht njimi. A pranon? Unë pranoj plotësisht. Unë të trashëgoj. Merë ju ganë. Përshëndetje, lider i klanit. A ke në duar fuqinë e trashëguar mbi natyrore? Qëfar? Unë ka marrë që ta marrë nga ty. A të pëlqeu dhurata ime këtë pasdite? Je ti. Tani më jep atë fuqi. A nuk ta duroj këtë fuqi zonja Ruin? Merë ju kam. Është një fuqi sekrete për të thirrur ndihmën e zotave të kësaj bote, aty ku qëndron syrin tënd. Merë ju kam. Pikërisht kjo është. Aty ku qëndron fuqia në syrin tënd janë 400 vite të akumuluara për vazhdimin e përdorimit në këtë vend në planin datë. Kur do të më ndalosh se më harxhuar i kohë? Është thjesht çështje e kohë, kështu që ma jep mua nëse do ta dish se cila është më mirë për ty, lideri i klanit. Çfarë dreqin? Hë? Tani, mos më thua që jep sherr në këtë vend. Merë ju gani, është imi! Ti thjesht ke marrë fund. Masha mende, a je mirë? Clyde, unë jam... Kush je? Kush je? Më shenë të jetë kërë banë. A je mirë, masa mune? A i bërë për tenë, mos të është një helë? Sho që a i pas ka aftësi të mira. Kë! Sulmoni! Si ka mundësi, kush 300 je? Unë jam luftëtari i pari klani Date. Date Tomomune. E guptoj, është kjo fuqia me Ryugan? Në këtë rast, letë shojmë se sa do e pëlqesh këtë. Çfarë është e gjitha kjo?
Dhe unë duhet të luftoj gjithashtu. Hey, mos e mundosh unë vete. Masamune, ti? Takagoga, çfarë vendi interesant. Unë do t'i jap fund klanit Date në këtë vend i cili erdhi. Çfarë lëvizje shkatëruese, por shiko këtë. Hey, Masamune. Mbahu fort, Masamune. Ishta të mbëdhjet. A mundesh të mbrosh si që duhet klanin Date? Unë të mbroj klanin Date. Unë jam lideri i 17 i klanin Date, Masamune. Unë të mbroj klanin Date. Gozenzo Gatai. Kjo është? Kosh dreqin jeti! Nuk përbën farë efekte ka i! Si ka mundësi? Në këtë sezon pranveror. Vjen një tjetër sezon pranveror. Kjo do të jetë jeta ime. Si këto qershi që lulzojnë. Të harruara dhe të zhdukura si dheu. Kjo që më tregove ishte vërtet interesante. Mego! Mu në fundu zgjodha o gjumash. Kjo vetëm që elmove, po ti dole jashtë duke u lutur gjithë natën. Dhe më pas përfundove i sulmuar. Ti u more marë mikun për parë se të u bëjë të shëroj më mirë. Si një lider, klani duhet të dish më mirë. Përpishu të mendosh pak për ata që jetojnë me ty. Dhe se një shka të ndodhe para fushatës, për të të bënim? E kuptoj, je pak e rënë, mund të levizesh pak të lutem? Ha? Kjo është një qka që ti nuk duhet e aku vazhdoj një shëve more të pin! He, zot në arruj. I fillim ti duhet të hash, pas vakti të në të gatua diqka të shishme nga gjërat e malit, Masamune. Qfar është, Masamune? Vazhdo ha? Mego... Kjo është pak si shumë, por... Ti po thua që nuk e ha do të gjithë këtë? Për momenti nuk kam ende, Orex. Por kam një ide, mund të ndash këtë vakt me disa të tjerë, Mego? Mego? Pra ndaj thë mund që ti nuk bësh ma o debil! Kë putaliku dhe ignoranca jote! Talë për të të shëruar! Nuk jem më regull ti! E, po ajtë herë... Nese do Elia kështjelën dërë në fushatin ti me të parë, nuk do të kishtë arsye pse do e ndaja këtë vakt me të tjerët. Më bëhe qefi që ti e shqetësuar për mua, Mego, por... Qërë po fletë, Val? Nuk jam e shqetësuar për ty, Masamune. Kishtë po mendoj se cila është më mirë për klanin. Në regull. Ka qishte, pa me shërë dërë nga budala lëqet e tua.
Ja dola sërish kësa e radhe. Pse gjithmon unë në evrikos Megon, ha? Ha? As një nga këto nuk shkëlqen. Qfar ndodhja të natë? Meri u gani, është imi! Faktikisht ai dinte diçka rreth Merjuganit. Pasi gjithë shkyruzu filloi të shkëlqente. Pëllaçko, mundesh një moment? E ko, Gjiro, për çfarë jeni vrikosur kështu? Aj, nuk e kam qef kur përdo gjilpërën. Kjo atmosferë, a nuk një në një gjë, vlaçko? Ajo gjithmonë nuk ka qenë mirë me qepjen. Jo dhash kesh. Ajo për kujdeset e pruar nga motër Mego e që për fusatën të në të parë. E kuptova, pra, kjo ishte e gjitha. Mego? Mego, më falë që nuk të thash gjë, por... Pësa mërëne? Nëse të nevojtët ndihme punët e shtëpis, ndiju e hapur për të më pyetur. Disa thonë që burrat kur nuk duhet të bëjnë punë shtëpie, por unë, masa mune, nuk jam kur me këtë mendim mediokër. Çfarë është kjo? Ne nuk kemi mjaftueshë material. Shpetohem që ti nuk bësh më! Tani po që u futa të lasheve. Vëllaçko, ti nuk e kupton të vërtetë zemrën në një vajzë amore. Vajza i ka të drejtë, por unë nuk e kuptoj. Hë? Kjo është... Më nxjerr nga rusovi. Më nxjerr dhe mua gjithashtu. Wow! Ti je lideri 17 i klanit? Seriozisht sa e vrashtu treguar ujnë, ajo thjesht dorëzoj ruzullin, por pas një shpjegim, as njerë nuk do t'i kuptoj se si ti përdor ato. Dhe për ta përfunduar, ai që është përkra meje është nipi im. Ti sërish duke që njetë plakur që rëndomt. Turpi nipit është dhe turpi gjyshit. Ishte me të vërtetë e pavlerë që të isha për krateje. Nëse vazhdon të qëndroshin e vrikosur, presioni gjaku do të rritet sërish i dashur plakush. Qetësi! Do ta tregoj se si ta paguash turpin e nipit, djalosh. Qfar? Kërkoj ndjes për vonesën. Unë jam lideri i 10 të fisit date, Ujimune. Mundem të prezentojmë dhe unë gjithashtu? Unë jam lideri i 12 i klanit date, Shigemune. Gëzojmë që të njo, i dashur pasardhës. Ti je i 10, i 12, me të vërtet? Duke përfshirë babain tëndë, këtu kanë qënë 16 lidera klanit të familjes date të cilët kanë brojtur këtë vend që nga filimi, Masamune. Kote fundit të është dënë Merjugani nga zotë ju në brojtës Ruin. Në mënyrë që të mbrojnë qytetarë dhe familjen date, ne kemi marrur fuqin për të thëritur para artësit në çfarëdo gjendje të vështirë. Si para arcit e tu, duke mbrojtur këto gjenerata me ty, është puna jonë. Atëherë, për derisa na thërrit e këtu, duhet të jetë në një problem, apo nuk është kështu? Mos hezito, mund të pyesësh. Pra atëherë, si pas te, nuk ka në një mënyrë direkte që të kuptosh zemrën e dikujt. Tani, nëse duhet ta përsëris, mund të ketë në një libër rreth kësaj. Nuk pa kupton si që duhet. Personin në fjallë është një femër, të që një ti rept me di kë kështu, mund të mos ketë kimi. Atër qëfar duhet të bëjmë? Bëhu i drejt për drejt, dhe ngrija mjekër. Ti drejt për drejt, ti ngri mjekër? Qëfar lëvizje mediokre? Të përgjëzuese, apo jo? Vajzat agresive kështu të rajtohen. Kjo është pika e duhur. Por e seriozisht e keni? Po, për të vëndë në veprim. Ta një ke rastin, djalosh. Momenti i duhur. Endemi vetëmuar... Masamune? Endemi vetëmuar... Nuk ma gjithë eksin... Qfar...
Çfarë nuk shkon? Për aparova tekstin që i bje në Tiranë. O, zot, o, zot. O, zot, më kanë kapë emocionet. Po, bëja, buri dhe u. Do. O, ignorant. O, zot, çfarë debili. Nga kanë gjera kështu mërqun. Pas një ditë të keqe, vjen një tjetër. Por unë di diçka më shumë nga sekreti me Ryugani tashmë. Unë mendoj se kjo do të thotë që para arsit e mi edhe si kur të vinë, nuk do të jetë gjithmonë ndihmuese. Masamune, e? Takimi për fushatën e parë është vendosur. Do të nisemi për 2 ditë. Sa shpejt. Hej, budalau! Hë? Mego, çfarë është? Unë po përgatitem për nesër, por është disi... E dikto! Një punim dore! Është fritura Masamunes! Unë mendoja që ti të qëndroje pak më shumë, por është përfolur se do nisën më shpejt, unë jam pak nervoze. Unë citova që ta përfundoja, pra është për ke pa përpunuar dhe jo e mirë. E kira e më një për fatë mirë. Mos u shqetëso, unë jam e sigur që është krejtësi të bekuar, pra efekti që ndron mbi të. Mego, shumë faleminderit. I sërish po e bën atë fytyrë të ndrojtur. Uq! Masamune që është pak. Të qësh? Që fërshata jote e parë, nuk mund të përmbash nga frika po konfuzimi për para pëtejes. Në kore si këto, ti duhet të qeshësh. Unë dhe ta mërë fshatin, Masamune. Shko dhe bëjmë më të mirën të ndë. E kuptova. Sja bukur. Hej, a je mirë, Masamune? A është ndo një armik? Nuk jam një armik. Shiko se kush erdi. Oh, a mu i gjval është? Shigezjani. A nuk është e bukur, është një gjirimi ri. A i bre gjërat shumë mirë. O borë, ndalo të lutë, jam prej të pak. A i përluaj me një mjetë shumë të rezikshem. Kujtej se mund të lëndosh në një. Po, është një armë në fund të fundit, nuk të thotë se është i sigurt. Kete drejt, por prap. O, në regu, boçan. A mund të mos me therasësh ashtu të lutem? Hajtë njërë në thuj, si të shkojnë fushat e jote e parë. Më thuaj për alën tënde heroike, boçan. Për ala ime heroike, nuk është një gjema dhe... A, lumë si ti, dhe unë gjithashtu duhet bëm një luftetarë. Mose pregumur, në ngodhe më shukësane. Njaf me kaqë. Një duke shkatruar komplet të borën. Voila! Wow, të shkon vërtet shumë, Shigezane. Gjithmonë doja ta provoja këtë kostum. Bëj kujdes, Shigezane. Shumë faleminderit, Boçan. Shihemi. Ai është me të vërtet një njeri shumë energjik. E vërtet. Masamune? Të them të drejtën, dikur se Shigezane është më i përsosur për të qenë lideri një klani se sa unë. Hë?
Tingulli i flautit tim është si fladi i erës nga deti. Do të bëj që të ndizin neuronet përmes trurit tënd. Do të të ndihmoj në qartësimin e ideve të tua, Masamune. Kjo është e mjaftueshme. Shigezane, është i përafërt me familjen time. Ai është nipi babait tim. Atëherë ne ishim moshajtar me njëri tjetrin. Ne luanim së bashku shumë kur ishim të vegjël, por ne ishim pak të ndryshëm gjithashtu. Kjo nuk është as pak mirë, por për të vërtetë as pak mirë, është shumë e turpshme kur krahasoj veten time me të tjerët. Ha, ti dukesh pa experience. Me të vërtetë mbarove fushatën tënde të parë. Gjithsesi, mund të më thuash se kush je? Un jam Masamune. Jo, un jam Masamune. Prit pak. Un jam lideri nënt i klanit Date. Masamune. Çfarë? Ti nuk e mban mend se me kë je bashkuar në fillim? Po, në të njëjtën kohë shumë gjëra kaluan. Sa i humbur që je. Duke u bashkuar me të parin, është një kërkesë që të bësh lider i klanit dhe është kulmi i forcës që mund të marrësh nga kjo. Kulmi i forcës që mund të marr? Nëse nuk e mban mend, do të thotë që ti je i humbur në të kaluarën në Bushidos. Kjo është si të humbësh në esencën e kohës ose të Nuhatis. Ti je i paaft. Ndoshta ti do të heqësh dorë nga titulli yt, si thua. Por, nuk kam zgjidhje tjetër. Unë do të trajnoj ty. Mund të më thuash përse unë duhet të vishem kështu? Thonë që një trup i mirë është i trashëguar që nga brezat e parë. Nuk e dija. Unë jam pak i frikësuar se trupi yt nuk mund të jetë i dorë për këtë bashkim. Hë? Unë dhe ti nënt? Çdo gjë është e mundur. Plus të kanë trashëguar emrin tim, kështu që duhet të ishi zoti të bësh gjithçka. Por a është e mundur për mua? Do me thënë emri im u vendos në nderin tënd, kështu që E vërteta është se ti ke potencialin e plot për të bashkuar më shumë se unë. Edhe pse jam një lider klani, vetëm një përzgjedhur mund të ketë parzmore me një fuqi të mrekullueshme. Unë mendoj se jam i mrekullueshëm. Mos u shqetëso. Me Merjuganin që është si armë jona, do ta fitojmë këtë betejë. Duhet të perfeksionojmë Gozenzo Gatai. Të perfeksionojmë Gozenzo Gatai? Ruaj klanin Date. I nënt, çfarë mendon për notimin tim? A është mirë apo jo? Ni 17, ti nuk po e merë këtë seriozisht. Notimi ndikon në jetën tënde. Tani duket pothuajse mirë. Le të shkojmë 17. Gozenzo! Gatai! Hey, Masamune! Hm? Vullaçku! Uj, duke shumë i mirë, Masamune! Megu, Kojiro? Të kemi sjell ushqime vete. Le të ham të bashku. Uj, ti ngëllon bukur. E mërë e përvesë ndurë që përvesë! Ti puta laj dreshit! Ola që kërë dhe ushqimin për në ndrojnë tutje. A? A? Po ta një qëfarë? Që kemi kënë puqe? Mëllohat qëko, të lutem këse ose më shpejt. Ajo është vërtet e dhunshme. Sepse ti nuk e fillove mirë si që duhet me të. Gjithsesi. Clyde? Nëse ke qenë duke përgjuar, aq më mirë për ne. Ja, ku të kapa tani? Drejqin, sërish nuk gjellova në shenjë. E po mirë, le të shkojmë tek tjetra. Kjo është fikë sikur macja kapi mio, na po nuk është kështu, Date Masamune. Merjugan, është mirë nëse është imi. Po tani qfar do, jam i zënë. Hmm? Qfar? Është dikush tjetër? Por me gjithatë. Ti duhesh ta mbash frikën në mendje 17. Nëse ti dështon, çfarë do të ndodhë familjes Date? Imagjino sikur të kesh diçka të madhe në duar. Imagjino sikur atë njeri do ta vrasësh. Nëse do të kisha mundësi, do e bëja unë. 17, ai është armiku yt dhe jo vartës yt. Nëse atë nuk e vret, ai do të vrasë ty. Hë bre tani, çfarë duhet të thuash në situata të tilla? Gozenzo? Gatai. Nuk të dëgjoj. Ngrije pak zërin. Ha.
Po kjo çfarë ishte tani? A je sigurt që do të më sfidosh? Ti do të jesh kundërshtari im. He? Çfarë po bëni ju të dy? Ha! Sa lëvizje të shpejta, nuk e kam parë kur Klajdin kështu. Parë është kjo, duket se ju të dy po argëtoheni. Po argëtohen? Ha? Tëq, pse ke dalë me të brendshme? Unë dua të shoh luftëtarë të fortë, njerëz që rrezikojnë jetën e tyre për të jetuar, ku vetëm puna të këtyre t'i lëndon më shumë. Pra kjo është të gjithë ideja. Ju të dy, mjaft me kaq. Jemi Finba. Ti ishe me të vërtet një sulmues i fort. Kjo është të mërshme. Ulla, t'kull! Ka këtë suna, Klaj, qëpër po bëni? Oh, me gohime. Qa bëne, si ka lodhe? E ti ke dhe shërë bëndës me të rështu. Në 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 nuk shkon, Mego? Sa po gjitha di shka që pasa mund e shkëm lyër. Ti e këtu? Kjo konaj, kjo gjeta! E po kjo është nga manteli Masamunes. E po e ti dole në konkluzioni, Mego. Nga që ishte atë simbuq në filim dhe unë fjesh me ndodha. Oh, ta një të shirova. Kjo është shumë e përqarë. Ta një kujtova, mos valë Shigezane ka veshur një mantel të ngjashëm e këtë? Shigezane! Gjido dheja, date Masamune, shoku joti fëmiris është duke të pritur. Shigezane! Masamune! Ai është i papërditshëm, por mendoj se nuk kemi ndjenjë tjetër. Gjithsesi, ne duhet të shohim se ku po bën gjuetia ai. Mund të ketë ndonjë të dhënë këtë i rrotull, besoj. Bukur, bukur, bukur. A nuk ka këtë aspurdjakë të datës? A jeni mbledhur këtu për të marrë djalin e vogël për të cilin është rrëmbyer? E dija që ishe ti. Ku ndodhet Shigezane? Mos u shqetëso, nuk do t'i ndodhë asgjë, pengu tim. Ti je një njeri i poshtër. Unë jam shumë mirë me të qenit i poshtër. Më jep me Ryugani në këmbim të djalit. Ti me shumë gjasa e mendon se çfarë ndodhë nëse refuzon. Tani. Tani. Kë? I nënd? Kjo është absurde. Unë nuk do shqetësosha ka shumë. Ku është dreqin jeti? Le të nxitojmë dhe ta mundim këtë tipin, dhe me pas të marrim djalin. Si do që ai të jetë? Por në fakt... A i ka të drejtë. Ne thjesht duhet të fitojmë. Edhe ti, Klajt? Pikërisht. Masamune, ne jemi këtu për ty. Le të mundim armikun dhe të kthemi në shtëpi bashkë me Shigezanen. Kagecuna, mirë, le të luftojmë së bashku. Sa të marrë që u treguat. Çfarë është kjo? Çfarë dreqin po ndodhë? Është tempulli Tokijo. Sa bugu që vendos vente, që janë fikstë në gjashme me mua.
A nuk është vendi perfekt për varrin tënd? Vetëm kaq? Mos u shqetëso. Shigezane! Zgjohu tashmë, shigezane! Hey! Zgjohu pra, shigezane! Sulmoni! Çfar? I vetëm e bëri këtë? E pa besueshme! Ai njeri i hodhi në tokë që të gjithë krejtësisht i vetëm! Farë është kjo? Prit! Betia është e pothuajse e vendosur! Kagecuna! A ndihesh mirë? Kjo është e bezdilshme. Klajt, qëfar do të bëjmë në këtë mënyrë ne? Në këtë mënyrë unë nuk do të ndaloj. I 17, shiko me kujdes. Kjo është e fuqia perfekte. E me Ryu Gani tim. Gozenzo, Rambu! Kush janë gjithë këta? Mos më thuaj që... Pra, pa më thoni që kush do mu shdep në drutu? O, zoti madhë, metodat thëritëse të tua janë shumë të ashpra. Kare, mos më thuaj që s'ka në një bukurovë që këte rëdhu, dhe nuk ram të akord për këta. Shpresoj që unë të mos kem gjashmëri me pëlqimet e tyre. Po mirë atëherë, shpresoj që të jetë mirë edhe gjithësi. Pra qko që unë mund të luaj, është në regull për mua. Kjo është pak rëmushme në të vërtet. I nëndë, a mund të më thuash se çfarë ke planifikuar? Dëgjoni të gjithë, para ardhës. Për tani, misioni ynë është që të merremi pak me këto majmuna. Le të filloj Rambuja! Shkojmë atë herë! E ti e çfarë? Po... Sigurisht! Le të shkojmë! Në atërimin që kam, kushdo që m'del për pare dhe është dhe pëtru! Do t'ju shpërbëj, me një misun me të shqetave! Unë do t'ju dërgoj, ti është në fejë. Do t'ju siguroj që do verboheni me shkërqimin t'ju shpërkyres. Do e shpërndaj si petalet e erës. Blokohu për mes arsirës. Punë e bukur, që të gjithë ju! Tani, mund të shkoni në shtëpi. Po përse ti na bajte ka shpak, ti ti na bajte për interes, vetëm ka ashtu duhe shqip në shtëpi, kjo është shumë e patrejt. Shkoni pra në për shtëpi tuaja. Tani më mirë. Pra, kjo është Mirë Jugani perfekt? Kjo është ajo për të cilin tha, dhe është baza e fuqisë që mua me duhet tashmë. Pra të herë, qëfar do të bëni, zoti majmun? Unë nuk kam zgjidhje tjetër. Shigezane! Qëfar është? Gate Masamune. Herët ose vonti do të më dërzosh me Ryugani. Dhe këtë po ta bëj shumë të qartë. Qëfar po thua? Shigezane! Shigezane, zhohu! Ti bastardin ty! Qëfar dreqin e bërë djallit kështu? Nëse ti më vret, ai kur nuk do tjetë në formën e më pashme! Kuptoje këtë, Date Masamune! Sepse dikur si ti që zotron me Ryuganin, njerëzit që të rrethojnë, do të vuaj! Ai e shoku i të fëmiris, apo nuk është kështu, djalosh! Nëse ti e kupton, atër nëzito dhe më jepë ata dreq me Ryuganin! Bon-chan! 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 Shigezane, për shkakun tim. Ah!
një nënd. Mos e bëj! 17! Shike zane, është thjesht i kontrolluar. Zhduku tani, më lër ta përfundoj. Nuk të lejoj. Çfarë ndaj aktiviteti po shfaq kështu more? Atëherë, këndoni ide më të mirë? Nëse je i irrituar, thjesht bëu më i fort. Ata të cilët unë duhet të mbroj janë Shike zane, Kagetsuna, Klajdi, Mego, Kojiro, të gjitha ta. Të gjitha ta. Të gjitha ta janë pjesë e datës. Ata janë njerëzit të cilët nuk dua t'i lëndoj. Unë nuk do të lëndoj asnjë në botë. I 17. Për të gjithë të dashurit e mi të datës, unë do t'i mbroj ata me duart e mia. Thuaje me mua këtë. Gozenzo gata! Çfarë është kjo? Ti shkove vetëm pak më larg. Nuk të ndihmoj dot. Unë të lë fuqinë time. Ej nën. Gozenzo gatai. Pas mëngjesit, unë nuk jam më i vetëm. Aja anulloj teknikën time. Nata është e huaja. Dregjen! Dhe së bashku me hënën. E martë mira. Dregjen! Unë do të ngjitem për te i malit. Sa e turpshme. Nuk mundem kur të vendos forcën time të plot në të tilla situata. Mos u bëj kaq skeptik, Kagetsuna. Gjësësi, unë jam shumë i lumtur. Duke parë që ti e duke u bërë kaq i vendosur, Masamune, kjo është shumë mirë. Ky gëzim i harreshëm që kam më bën që të luaj një melodi. Çfarë dërmitje? Çfarë po bën aty, Bo-chan? E po ja, si që shikon ti, në fakt... Hej, Kagetsuna, mjaft luajta të flaut të bezdisëm. Mos ndërhyjm në gjërat e tjetrit. U bori dheut mjaft tani. Edhe sa herë duhet pra, të dashim. Tani. Çfarë është ajo busqeshje dinake? E gata yn. A unë tjeve miu 17? A u emocionove? A ishte lëvizje e përkryer? Unë nuk e mbaj mend fare. Heh, qëfarë the, more? Ti budalako këforë! Mjaftë tani, ndaloj të thash, hej, qëfarë duke bërë? Vullaçku dhe tjerët janë këthyër! Vullaçku! Masamune! Këtë ishim ju, a jeni mirë? Po, si jeni ju? Ne jemi shëndoshë mirë! Vullaçku, unë jam ju rritur! Në fund të fundit, unë nuk kam kapur kur një dertë e igër. Se i ashtë konteksti? Masamune! Ej drejt, unë duhet të bëhem edhe më i fort se kaq. Sepse tashmë, kam njërës të cilë duhet t'i mbroj. Dhe njërës që nuk duhet t'i humbas. Ju përgjërohem. Më falni, ju lutem. Më falni, ju lutem! Kagetsuna? E kuptova, kujdesu për veten! A i dëshiron të përmirësohet në aftësitë e flautit? Po, është pak e turpshme ta them, por nuk mund të bëjmë asgjë. A nuk u përpoqe që ta ndaloje? Ndjenjet e ti për të luajtur me flaut janë të vërteta. Unë them ta lëm që të bëj atë që ai do. Flauti është i Kagetsunës, pasë gjithash... Dhe jeta e ti gjithashtu. Unë dua që ai të lumtërohet. Unë mund të jem një shqetësim për ty për një kohë, Clyde, por të lutem, më trajto mirë. Hmm.
duke u larguar në këtë mënyrë dhe duke u përballur me frikën time i cili jam këtu krejt i vetëm. Por mbi të gjitha unë lash edhe anën e Lordit. E dija që në fillim se unë nuk kisha vend se ku të shkoja. Jam kaq patetik. Sinqerisht do të doja të shkoja në një tjetër vend dhe nëse nuk do të kishte njeriu do të doja thjesht të meditoja. A mos vallë mendova unë se ai mund të më ndalonte kur e pyeta? Unë jam naiv. Unë jam kaq naiv. Unë jam vërtet një i marr. Uaçu na fugën e vrapi sikur nga mendonia ti. E po duhet ta pranoj që faktikisht ky flaut nuk po e ndihmon as pak Masamunen në të vërtetë. Oh jo, ky flaut nuk duhet fajsuar. Me sa duket ti je i vetmi që je me mua deri tani. E po në të vërtet, unë dua që me gjithë zemër të shkoj në të kaluarën në flautit më aq sa mundem. Ndoshta, mund të jetë një periudhë dhimbjeje dhe vuajtjesh. Kagetsuna! Mirë mëngjesi i dashur 17, si po ja kaloni? Qenë këti i katërt? Ju kërkojnë ndjesë për qetësinë e madhe i 17? Pa s'ke ardhur dhe ti 7? Kur dëgjova që Kagetsuna dëshiron të linte vendin, unë erdha këtu sepse u shqetësova për ty i 17. Jo, më vjen keq që ju shqetësova. Jo, mos u shqetëso. Nuk ka gjë më të bukur për një paraardhës të kujdeset për një pasardhës të adhurueshëm. I 7. Hë? Një pasardhës i adhurueshëm? Nëse të pëlqen, mund të më therrasësh Yukimochi, si thua kështu? Yukimochi. Gjithsesi, kjo është vërtet e çuditshme. Dikush si Kagetsuna, i cili ka një sens të fortë luftimi. Kagetsuna nuk bëri asgjë të keqe. Unë nuk usodha dhe aq mirë me mirësinë e Kagetsunës në fakt, kështu që ndoshta nga që ardhja ime si një luftetar po ndikon pak e mua? Nosa Muqi! Po se fajso vetën kaq shumë. Qëfar arome e mirë! E vurere, e? E palosa fare në ullirit nërmjet një monos tim. Qëfar koqidence! A nuk është e mrekullueshme? I 17, apo largosh sa do pak nga urejtjet ndaj vetës? Nëse ti vërtet mendon se je një mendje lehtë, atëherë i 17, ti duhet të ndryshosh vërtet shumë. Nuk është e domosdoshme të jesh i ashpër me të 17 kur ai nuk është mirë mentalisht. E po në të vërtetë, unë kam për të mirën e liderit 17. Por i katërt i ka të drejtë. Si një luftetar, unë besoj se duhet ta shoh këtë si një kritik për ta bërë zemrën time më të fortë. Tashmë paraardhësit e mi janë këtu me mua. Unë do të jem mirë. I 17? Vullaçko! Vullaçko! Paraardhësit tanë janë shumë të acaruar tani! Unë duhet të stërvitesha me luftimin e shpatave me të nëntin. Gjithashtu kam praktikën edhe me të dhjetin, e po, nëse do të më falni pak... Vullaçko, nxito tani! Bokor. I 17 është me të vërtet një lider shumë zemërgjerë. Mokun! Babi! A mos valësh duke devijuar sytë ti nga rësira e ti? Oh, bukur, një nga këto ditë dua që i 17 të shohë rësirën time. Ishte thjesht një shaka? Oh, Mokun, kjo ishte vërtet e papritur. I 7, duke qenë ka qëmbël me dikë që ende nuk është në rrugën e duhur, kjo nuk është mirë. Por mos e mu që ishte i lezetshëm. E po tashmë e gjithë ideja është që duhet të sigurohemi që prezenca jonë të mos e pengoj rritjen e 17-ës. Do të jemi kujdesshëm. E po nuk mund të qëndroj më. Prisni. Emri im është Shirasaki. Luajtja e flautit tënd të bukur më solli shumë rehati në të dëgjuar. A mund të luash një tjetër tingull? Nga flauti im? Pra, mund të vazhdoni të bëni një tingull për mua, ju lutem? Po, sigurisht. Me shumë kënaqësi. Çfarë është kjo? Është pllat djerës në ajër, peizazhi që venitet rreth nesh. Çdo qelizë e caktuar është duke nxjerrur dhe zbuluar të vërtetat e përbashkëta në këto ndjenjë të mrekullueshme. Çfarë është kjo ndjenjë Shirasaki që është bashkuar me kërcimin e flautit tim? Oh!
Çfarë është kjo që un po ndjej? Un po lundroj vetëm nëpërmjet hapësirës dhe kohës dhe kam ardhur në qendrimin e kësaj pjese të përtejshme. Un jam i habitur. Un nuk di të kërcej mirë, por ti ishe për mrekullinë të kërcyer. Është nga fuqia që përcjell flauti yt. Oh, jo, jo në të vërtetë. Un kam qenë duke kërkuar në të gjithë vendin për njerëz si ti, i dashur. Të që unë të luar sërish flautin nga sot e tutje. Hej, Flajdi! Nuk e kam parë këtë sunën të gotu këtë ko. A i është larguar. Çfarë? E jështë larguar? Së ka mundësi? O, sa e turpshme. A i po bët një shërbjësjo i mirë. Në të vërtet, nuk është hera e parë që a i largohet. Po çfarë ndodhi? A më zvalë më samune dhe a ju grindën? A i kur nuk mund të sfidoj liderin e klanit Date? Pikorisht. Haj, sa e mërzitshme. Masta! Mego! Amur e ti! Si ku zonë të vizhësh këtu mërë të filin dreqit? I nëndi më ka bërë që të punoj fort sërish, kërkoj ndjes, të lutem. Tani më du të shkoj të këdhjeti, tani pacim pacim, du të shkoj. Ha? Kërë e mësa mune? O, zoti madh, falë para arse. Unë mendoj se ka për të ndodhë në një gjë një ditë këtu mendoj. E po, diçka e tillë. Ha? Ruajtësit që nuk sjellin përfitime në anën e liderit të klanit humbin vendin e tyre. Kaljetuna bëri gjërat në mënyrën e tij për të shprehur ndjenjat që ka, por ai u la shumë lehtë për t'u larguar. Kështu që mendoj se ishte mjaft e çuditshme. Lajti, ti je... Po? Çuditërisht je mjaft i sjellshëm. Në të vërtetë jo. A mundesh të lutem të ndryshosh midis mesamunes dhe kitsunes për të dyze? Si mendon kështu, Lajti? O, nuk më të ule, po shte vetë me? Qfarë kërcimi mrekullueshëm, si gjithmonë, nga cila shkollë vjen? Qfarë ka Shirasaki? Kam shumë vite që jam larguar nga mbikëqyrja e një shtetim. Unë nuk jam në mbikëqyrje në një shkollë për momentin. Oh, e kuptova krejtësisht tashmë. Por tashmë po kam ty, Kagetsuna sama. Shirasagi, siç ti e shikon, un jam një luftëtar. Flauti, mbas së gjithash, është një hobi për mua i cili jam tallur. A të korrespondon kjo me atë që ti kërkon? Kagetsuna, a do duhesh të rikthehesh në Gogon Bushido? Nuk do ta bëja kurrë një gjë të tillë. Për atë çfarë kam bër, është diçka që nuk duhet falur kurrë. Unë jam si ty në fakt. Unë kam lënë vetëm anën e liderit dhe jam larguar gjithashtu. Por, çfarë ndodhi në të vërtet? Unë isha i ngopur me vetminë e fuqisë dhe vetbesimin tim. Lideri im ka një mbështetës të shkëlqyer tani. Kështu që flauti im tashmë nuk ka vend në anën e ti. Ti e me vënë storin. Po, më fal. Dhe gafë shumë pritë. Si gudzove që më le në pritje. Qfar ishe duke bërë? Në të pak të nuk ullodha në të pak. Në të vërtetë, unë përlofis zgorët e mishë në këtë mënyrë të ke mundësim për të majtë me Ryugami. Qfar? Pa të lesi shumë apsirë ty, ha? Nuk do doja të dëgjoja këtë nga diku që vetëm vazhdon të dështoj, Saruk. Në mbi të gjitha, unë po merë me një mbajtës të klanit Date. Me një mbajtës të klanit Date? Përse nuk shkon të relaksohesh për një nxemje ose diçka e tillë? Unë do t'jem e vetmja që do të marr me Ryuganin. Shirasagi, ku je? Ku ke shkuar tani? Shirasagi, ku ke shkuar? Thank you.
Ndryshme, të lumë. Më pëlqeu mënyra se si luajte me fyell. Ishte më të vërtetë e bukur. Shirasagi. Ju të dy ishit të mrekullueshëm. Mos u shqetësoni për çmimin, mund të merrni çaman që sa t'ju doj zemra. Ju lutem merrni disa të tilla. Ishte. E kam fjallën për performansë në të të parë para publikut. Si të ta them, unë të... Qëpër nuk shkoni dashur? Thjesht po ta mendosh që performansa ime e flautit do të sjellte ka shumë gëzim tek shumë njerëz. Nuk e kam ndërruar asnjëherë që do të isha kaq i dobishëm ndaj qytetarëve të vendit. Kjo është vërtet e pabesueshme. Ti je shumë i sinqert me dijet e tua. I dashur ka gëcon në, a di të të pëlqen të të mluaj e për bal i shlordit tënë? Ha? Oh. Qëfarë nuk shkojnë tani? Serish ke uriti o lups? Masa mune! Shumë faleminderi që na keni dhënë një audiencë të konsiderueshme në këtë okazion. Kagetsuna, ngrije kokën. Kërkoj ndjes për sjelljen time. Ju lutem më falni dhe më fusni sërish në tokat të kështjellës. I nderuar lider i klanit Date. Çfarë po e thua kështu? Nuk bëre ndonjë gjë të keqe. Unë kam ardhur para jush në këtë ditë që t'ju pyes nëse mund të më shikoni duke luajtur me flautin tim, dhe ndërkohë Shirasagi të kërcej para jush. Shirasagi është shoqëruesja ime domosdoshme që do të më nevojitet për të luajtur me flautin tim. E dia. Faktikisht ai nuk ka ardhur që të qëndroj këtu. Kjo t'i ngallon emocionuese. Të lutem, luaje për mua. Si të dëshironi. Ju lutem, hidhini një sy. Kagetsuna. Kjo është vendi yt. Fakti që ti ke një shoqëruese, unë duhet të jem më i sjellshëm me ty. Kjo është e gjitha sepse mendja ime e dobët. Por në fakt... Hey, Masamune! Masamune! Pse? Pse ti e le anën time? Përse e bëre këtë? A i është me të vërtet, puto... Qëfar është kjo? Qëfar është kjo? E shoh që performanca jote ishte shumë e rehatshme sa që autorizë vërë gjubi. Në shto të flesh gjumë, djallosh? Shirasagi, më thuaj se qëfar përbënë? Çfarë? Më thuaj se çfarë po kërkon. E sot je para arsit ti. A ke ardhur vallë për Mer Yuganin? Nuk ka mundësi. Faktikisht po, nëse ti nuk ma jep sa më shpejt atë, ti do t'i ngëllë argëtuese nëse a gëgjë e syrin vetë. Shirasagi, të lutem, ndalo tashmë, çfarë duke bërë? Mendo pak se çfarë po bën për një moment. Ishte 17. Të lutem, ngriu nga gjumi. Ishte 17. I katërt? Çfarë drejçin? Kjo është pabesueshme. Jasht me kaq.
Një rojtar me shumë dëshirë solli me vete një armik në murët e kësaj kështjelle. Unë jam kaq. I katërt, çfarë duke ndodhur? Faktikisht ajo vajzë orkestroi të gjithë këtë. Muzika supozoi të bënte zemrën e dikujt të ndihej mirë, por ajo mori avantazhin e kagicunës. Nuk më mori shumë kohë për ta bërë për vetë atë putolla. Kagecuna. Kjo është vërtet e pafalshme. Gozenzo Bayashi. Çfarë kjo? Të ftuarit e sotshëm. Në krye këtu, Mura. Hajde Ninacu, ta djegim fare sot këtë natë. Më gjallëruesi Tuna. Zonjusha, zotët ju sjellin një shfaqje të vërtet. Dhe më pjaneci, Yoshi. Po më akuzojnë këtë se nuk pi për zotin, po tallën. Dhe këngëtari kësaj shfaqjes, jam unë. I katërt, për çfarë bëhet fjalë këtu? Tani, i 17-ti do të jesh kërcimtari. Çfarë? I dashur Kagecuna, mund të bashkohesh edhe ti gjithashtu. Tashmë ndihmo klanin date. Nëse nuk e pasur ndonjëherë kohë për të luajtur me flaut para lorditën, atëherë kjo është koha e duhur. Unë nuk mundem. Kagecuna. Faktikisht kjo aksident ishte për shkak të mendjes time të dobët. Të luftoj për kratej dhe të jetë vërtet një dështim. Unë do të shkatëroj këtë flaut dhe do të angazhohem si ç'duhet. Prit vetëm pak, Kagecuna. Nesa do të vazhdosh se fonuri broçkulla. Kagecuna. Si rojtar, a është e vërtet koha të flasës për të ftuarën kur lord dyt është në rrezik? Clyde. I dashur Kagecuna, ne jemi ata që pothuajse jetojmë jetën tona. Të vetmit që mund të jetojnë për krah liderit të klanit Date, janë rojtar të vërtet si ty. Dhe i 17. Dhe ti gjithashtu duhet të përbadhesh me ata që jetojnë në klanin ton Date. Shëro për qarje midis njëri tjetrit, sepse është e vetmja mënyrë e cila ne jetojmë momentalisht. Në rregull atëherë. Ne po thuaj se jetuam jetën tona. Jeta për të cilën jeton veti. Le të rrisim ritmin ton, që të shkojmë drejt së ardhmes. Vendos fuqin e shpirtit dhe mbro Kagecuna, të lutem luaj një flautin tën. I dashur Masamune, unë do të kërcej për të mbrojtur klanin Date. Le të fillojmë. Koha e shfaqjes! Oh, interesante. Çfarë melodie të mrekullueshme që po luan ai. A jeni gati, që të gjithë? Do ta djegim sonte. Do pim një sabira sot. Lekët i merr orkestra, mos harroni. Ah! Të dëgjin. Nuk ka mundësi. Për një kohë të gjatë nuk kemi bërë shfaqje të tilla, ishte flak fare. Do bëjmë ndonjë koncert kështu ne? M'falni, po unë s'di çfarë po bëjmë jetën, vëlla. E po e rëndësishme ishte zakoni jon. Mos e harroni këtë. Kagecuna, të lutem ktheu tek ne. Masamune. Është e mërzitshme kur nuk të kam këtë rrotull, kështu që unë jam i mërzitur në përgjithësi. Nëse ti nuk je këtu, Kagecuna, është një disfavor për klanin Date. E kuptoj, si të dëshironi nderuar lider. Miro pafshi. Ai gjithë mirë. Faleminderit për ndihmën. Që të gjithë ju. Shirasagi. Kjo është forma e saj. Freak!
dy merruni me princeshën. E kuptova. Në rregull. I 17. Në rregull. Gozenzo. Gataj. Ej, fart të vjen fundon. Për dhjak, do t'a paguani për këto! Atëherë, do t'a lëty këtë flaut. Se të dëshironi? E po faktikisht, Vollaçkoja ka qenë vetëm duke kërcyer që atëherë, të gjë e mirë e ka një fund të mirë. E po mirë! Përse të mos këndoj njerë vetë? Lullet, bukra, ta, Tirona. O, që farë ndreqin doli? Mego, muzika është shumë kreative. Kjo është një muzika të mërë. Masa mune, le të largohemi më mirë, parë se të handoj një shap kokës. Pikërisht, o, le të shkojmë. O, zoti ma, veshët e mi të shkirt, ndano, ndano, të lutë, ndano, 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 ndano. Por ishtë të pa qështë të vendit, të lutë, ndano, nuk e duroj të muzikë të të mërshme.